Një blok banimi në Kamës ka marrë pamje të re përmes rikualifikimit urban pas dëmeve që pësoi nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Faleminderit. Nga Iskater, si ka gjonë, nga bo qytet. Kryeministri Edi Rama pa nga afër përfundimin e punimeve duke vlerësuar që 25 pallatet kanë një sistem të riveshjeje me kursim energjie, depozita uji të qëndërzuara poshtë dhe hapësira publike për komunitetin. Të pasur 7 gjithë kanë mbyllur. Dhe pas investimit, por edhe lokalit, sepse tani i kanë njerëz familjar, deni me darkës, das gjithë moshat, fëmi duke lozur, edhe ka morë jetë biznesi, ka morë jetë gjithë zona. Në kafen mes blokut të banimit, surpriz ishte ish deputeti LSI-s Ylli Shehu. Kryeminist, një ka da duhur. A, një ka da. A, ka da. Një e për gjithëm bërë, një e Kamza është drejt përfundimit të ndërtimit të 29 shkollave dhe kopshteve. Në kohë me shkollat me kopshte për vazhdojmë, no? Për jetim. Jemi në top tjesë në Shqipëri. Kështë kemë 29. Reja. Kopshte dhe qëllë ka pas 0. Asi kopshte dhe që është, i ka qenë 0, së në vetë atemi, ka qenë 9-0, po në botem 29. Dhe realisht. Dhe sa duhen akoma të mbarim? Kemi edhe 5% dhe Kamza përfundon 100% infrastruktura sirmore. Në rajon, në Shqipëri që dojnë top 10 cilësi. Po jo, po dhe shkolla si në Francë, jo këshu. Si në Francë, po kopshtët. Fitoj dhe kopshtët, fitoj dhe shmim, kopshtët janë një posë fëqanë. I shoqëruar edhe nga drejtori për gjithshëm i fondit shqiptar të zhvillimit Drita Nagoli, Rama Panga afër edhe tregunerit të frutaperimeve. Sa burë dhe këtëre? Mama. Shumë, kap za modet. Pas 5 mujsh ka fëtoj investimit direkt.